Kuptoj, do jetë një proces që me sa duke do ketë edhe politikë të futur brënda do bëhet shumë, shumë kompleks. Baci, me që sa po ke ardhur, po ndërkohë edhe Koka, edhe Gjokutaj, po edhe Zoti Daci, me zorë kanë arritur, jo nuk i keni lënë ju, se unë në fakt do doja të dëgjoja të gjithëve në mënyrë të barazbleshme. Si do duket çfarë po ndodh? Do të them pasi kanë forë gjithto, çka ka mbetur ta them unë? Mendimi jot. Ai vonë. Mendimi jot. Spari, do më thënë, ajo show në Rinës është diçka e tepër, sepse pavarësisht se do themi që u la leksion nga Ike Ahmetajt, më mendoj që tu kanë ikur njerëz cilët kanë patur dosje të hapur, të qartë, kanë qenë në tim dhe janë lejuar t'ikin nga Shqipëria dhe u arrestoha ka në mënyrë të bushme vetëm zoti Maltezi. Unë nuk i hy fare dosje, sepse nuk jam penalist. Unë do e ndaj në një çështje këtë tjetër. E s'pari që do doja që zoti Berisha që ka përbëzuar madje që me ardhin pushtet do e gjithë do imuniteti të atyre që kanë qenë pushtet në këto 33 vite dhe do të lejoj jetimin, do të jetë më i hapur ndaj këti jetimit, sepse do të vendosa një standart tjetër dhe aq më mirë për në momentin që e beson këtë gjë ai dhe avokatët e tij që kjo është komplet i pafajshëm. Kjo do ishte një autogol shumë i madh, domethënë qoftë për atë politikën përballë, qoftë për spakun që këtë ka thënë Berisha dhe ka penguar Edi Rama, i ka thënë më lejo të kalojë kurse të thosë se nuk e pranon. Jo, më që ky në më lejo ta them kur. Jo, nuk dëshoj të pengoj. Parimisht më lejo të them diçka. Kur un parim të them këtë gjë, un nuk do më thënë, pra, po vjen vend zoti Berisha, unë nuk pres e miraton parlamenti apo jo, a do zgjidhem apo jo, por i mbajnë parimeve të mija politike. Do më thënë, kjo do ishte me mira si pas jush. Për sa kohë, do më thënë, ne, për dhe sa themi, jemi për shtetin ligjor dhe i kërkojmë spagut që të hetoj. Edhe, kjo do ishte një moment në padje shumë i rëndësishëm dhe për ato që kanë ndodhur dhe që i kërkojmë dollari zotit Rama që ka firmuar së mëna natës 16 akte për inceratorët dhe hetimi nuk ka shku te zoti Rama. Janë rastet tjera cilët vetëm zoti Rama pas ka DNI, do më thënë, dhe hetimi, ky lloj hetimi duhet ishte bërë. Pra nuk mund të kemi një hetim të një anshëm, pavarësisht se mund të themi që zoti Rama është akoma kryeminist dhe zoti Berisha ish kryeminist. Do doja që zoti Berisha të ishte, domethënë mos ta përfshinte Partinë Demokratike, mos të thoshte kaq shumë politike, por ta ndante këtë gjë sepse vendimi i peshëm e politizoi tmerrsisht këtë lloj akuze. A është politike? Kemi të gjithë gjasat, jo, kemi të gjithë gjasat që ta mendojmë të tillë. Nën, pra janë dhënë shenjat gjithmonë këtu që akuzat janë politike. Por një ish president, një ish kryeminist që e njeh shumë mirë qeverisjen, ligjin, që e di shumë mirë se kush ka këto pika, mundet në këtë moment madje të kishte treguar që Spaku, siç ai ka vënë emrin Skap, është përdorur në mënyrë politike nga mazhoranca dhe nëse do shton me këtë gjë, kemi një pikpyetje shumë të madhe të këtij institucioni. Apo jo? Kështu që unë mendoj që kjo lloj ndarje do të ishte më e qartë, jo një përfshirje dhe jo një përzierje, një politizim total. Do të thotë nuk ka do. Një sekondë atë çast.